ka shku? Ka, ka shku dhe frimi drejt dhe ja ka dhonë dimën e parë, ja ka ngrej zhag në, në zvarë në stadion, në bari, dhe ja ka dhonë dimën e parë, jo vetëm njërit për dhe disatë të tjerve. Pro, po duhet të tëmë, vazhdimisht që nga pas lufta e deri tani, në për televizionet të ndryshme, kanë kanë deklaruar përthuajshet njëjtit njërzë. Tre, tre ose 4-5 njështë. Kërësër që janë matë njohër, jo mbasë për do një arsu e tjetër, por po, ka qenë edhe aktiv politik. Por nuk do të thatë që janë ata matë njohër e tiftosh për a televizionit. Jo, a më aktiv, po them. Po tham, nuk thojnë, ata nuk thojnë kur gjë, ata nuk flasin për gjurëmet, nuk flasin për gjurëmet ashtu si flason. Unë un i kisha 3 orë nga ministria me, me një portal ishim para 3-4 detve. 3 orë kisha kohë për, me, me, me hullëm tu edhe për gjurëmët e shdukura edhe për gjurëmët e plumbave, pro edhe e gjetëm një nga shtyllat e shpuar nga plumbat e, e Kalashnikovit. sepse Serbia aty për thëtë vetëm NATO ka ka bo masakër një jo, dhe më thonë nuk po e pranon masakrën, Pra ndaj për thamë, nuk duhet të merën kësha shvërdzurostin nga këtë televizion të bëjë fitirje televizionet e tjera që emrat të cilët i përmenda të iftojnë para, para televizionit dhe ata sigurisht se dhe ti shpaljosin rëfimet e veta të nëgjajshme me mua ose së cakta si kur se onë. Se rëfimet e dirisashme diri, diri, pra nuk e, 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 e zbërtëjnë të, të tërën ose nuk e nuk e shpërfasin të, të tërën, që ka ndohët? Po nuk e shpërfasin asë 20%. Se është përfoqin kur asë një gjurëm, asë një nga të rëfyre deri me tani, nuk nërësohë dhe para opinionit një gjurëm sërbe që, që kreu masakrë për post fjalli. Dhe ju keni gjurëm pra? Ne kemi, une, une, unë personalisht bashkë me portalin, me 3 shokët e mi, gjetëm shtyllën e shpuar nga plumbat e, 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 e armikot do të tregojmë opinionin se aty aty është shtënë me të gjitha ormet dhe gjetëm këtë këtë gjurmë. Po. Pra, një kohësisht un kam bë thirrje edhe nga brenda murrëve në këtë më, përmes këtij portali që Prokuroria e Republikës së Kosovës të e në në intervju e firmën e cila ka bërë renovimin e burgut me njëherë pas luftës dhe ta përsh pëse janë zhdukur gjurëmet e në, në përmurët e burgu, cilat ishin ato? Dhe janë zhdukur janë gjurëmet pa u examinuar po, uh, ose, objekte vende ku ka ndo? Ose janë examinuar, janë fotografuar dhe ruhen, por deri me tani nuk kemi asë një diska zyrtare, sepse sepse këto gjurëm U, u gjetën mbërënda këtë në mureve. Jam shumë i sigurët se edhe sot po të shkoj me ekipën e televizionit tuaj dhe me dhe me e, Institutin e forenzikës së bashku me prokurorin on kam me gjetë me e, me, me qindra e qindra gjoja me qindra me po, djetra bomba po. të pa eksploduara të cilat kanë betur brenda murëve të burgut, brenda... Gjithkon, në përpusheta, ka pjesht bombave të shpërthyra. Po, para se të flasim për që është base edhe të drejtsis që u kërkua dhe sëtë në shënimin 24 vjetorit, por me siguri po më ndërësën të di pra të jemi cili ka qenë komunikimi me, me të jemi figurat të kohës dje që në këtë burë ka qeni burgosër uh, uh, u këshin hoti, pra që ishte larguar në një të djele uh, para se të ndodhë kjo masakër dhe base figurat e tjera të rëndësishme, qoftë u shtrisë këllimtare, qoftë si vepërimtarë, të qështjesë këmptare. Po, forem... si po, Si keni pas, si keni komuniku me tajtë qëndrimit, detajet, pra, të, të këtyre momenteve? Ja, detajet, për flasim, kur flasim për të madhin u këshin hoti,